Luizi i tregoi se në trup ka një tatuazh dedikuar një vajzë tjetër. Kiara e habitur i bën komentin që spritej. Tani më të gjithë e dim pasionin e madh të Luizi që ka për tatuazhet. Në trup ai ka disa të tilla. Dhe madje dy më të fundit i bëri pak javë më parë brenda shtëpisë Big Brother VIP Albania. Njëri prej tyre ishte dedikim për Kiarën duke dhëndur firmën e saj. Së fundmi në një diskutim me moderatorin Luizi ka treguar një sekret. Ai ka zbuluar se aty tani ku ndodhe tatuazhi i tribalit dikur ka qenë një dedikim për një vajzë. Kiara e habitur përgjigjet. Pas ke bërë rrugti, me një artisti ja justifikon me faktorin e në mosh duke thënë se ka qenë shumë i ri rreth 20 vjeç. Megjithatë, çifti vendosën që pasi të dalin nga shtëpia e Big Brother VIP Albania do të diskutojnë sërish dhe Luizi do t'i tregojë emrin e plot të vajzës që ka qenë i lidhur pasi aty nuk ka dashur të tregojë dhe të jap inicialet të saj pasi ajo është e martuar dhe ka krijuar një familje.